të dhe gjëllë mirë marja. Historit e dashuris në kohën e diktaturës po ashtu ishin në nëmbi këqyrje. <tër> Filmi portreti pambaruar i regjizorit në Mika Jazi është bezuar në historit të vërteta dashurie të djemëve shqiptarë me vajzat e huaja. Në këtë film vajza ambasadorit italian, në tiranën në vitin 1980, bje në dashurime një djalë të ri artist nga kunis drama. Fytyra e egrë e se kohë, bjëm bi dy të rinjë të dashuruar. Puna për realizimin e këti filmi artistik e zjetur tre vite, duke në këthyër tiranën dhe jetën e dikursh të qytetarve. Sigurisht filmi këthimin vitet të djetë, ju jeni vetë dëshmitar të, të ndryshimeve të jashtë zakonshë që ka bërë qyteti, mentaliteti, mënyrat veshurit, e ishin shumë të vështira problemet e gjetjes, sepse ne duhet këtheshim në ko, pra duhet gjenim aktorët i të këtheshim në ko. Antonio Kodrina e është krye personajji i cili futët në nëpet kune një kohë e që a nuk e ka jetuar. Ja mundu me të me, me nëjtë në atë kornizën e, e aty në viteve, me mbajtë atë, atë ndrojtën e karakterit. Ja mundu pakar shumë me, me studiu, me pa videot, e, personajëve që i kanë përjetu. Ky film njës në Romë dhe mbyllet në Tiran, me një kast aktorës nga të dyja vëndet, ndërto Raimonda Bulku, Gullian Mredoja, Alfred Trebicka dhe aktori i mjë njërë italian, Remo Girone, në rolin e ambasadorit. Ne ishim me Gulliemin, dhe më thëmë prindërit e djalit, ishim dy njerës të arsimuar, që do të thotë në thonjë sa një fatë, dhe më që kishim dhe profesione shumë të mira, ishim më ndje hapur për këtë lidhje të djallit tonë, por të mërësisht të friksuar, sepse ne edinim se qëfar të ndodhë të në të regjim, po të bëjë kjo gabim, dhe kjo ishte gabim, nuk ishte, ishte një dashuri e bukur, por ishte si Romeo Juliet. Filmi do të shfaqet që sonte në kinema Millennium, e po ashtu edhe në kinemat në Kosovë.